E vërteta e parave që ti përdoa, më ndihim e vëmendje. Në ashtë mësuar që paraja ose moneda lindi aty nga vitet 600 para e rëson dhe u stampos në masti sepse më përpara përdorej vetëm nga mbretërit. E, mirë po, duhet të dini që moneda shtype që në kohën e sumerve. Bile edhe e, Egyptianët e lashtë e përdorin, e quajti e quenin shatë, e e lashtë. Dhe insistojnë me disa histori që monedat u prodhuan për mas të gjerë nga mbreti Lidja dhe ose i Lidjes dhe nga i moment filluan që të përdore shinë si shtash për të gjithë. Mirë po duhet të dini që ka një një fjalë ose një term që e pranojnë edhe vetë bankat. është një sekret, por që duhet të dini. E përdorin edhe vetë bankat, pile po të ledzoni në të gjitha bankat dhe, dhe banka botërore italiane, në të gjitha bankat, që e të si një ragjo. Qëfar është kjo? Tani po jau të regojnë. Signoraggio, fjalë për fjalë, do të thotë ë të ardhurat e parave, pra nga ato para që investohen, ë të marra nga pronari. <laughs> po pra, ja u përsëris prap. Pra, të marra nga uh, ata që e prodhojnë paranë me pak fjalë. Kështu që janë të ardhurat financiare, pra signoraggio, të ardhurat financiare, ose ato që paraja vetë paraja prodhon, nuk e di më kuptoni apo jo, në qofë se unë të japë për shemu uh, 10 euro, ti japë që ti ti përdorës ato, por unë brapsh duhet marë 12 euro, jo vetëm 10, po edhe 2 të tjera që të bëra që ti të, të përdorësh atë monedë. Dhe ky signoraggio, pra kjo mënyrë për të marr para, pra nga ato që përdoren të gjitha bankat tash, ë vjen që nga koha e romakëve. Pra çather përdoret ky sistem. Mirë po shumë pak njerëz e kuptojnë. ë në të vërtet, në të vërtet, duhet ju them diçka mjaft e rëndësishme. E bini pse paraja ose moneda u prodhua që ta përdorte njerëzimi, sepse që është e vërteta, ne nuk kemi nevoj për para, por edhe kemi nevoj për para. Ta një po ja u them. E para, ne jemi të detyruar që të punojmë dhe të detyruar që të marim disa të ardhur për të mbi e tuar. Dhe më për para, bëheshin shkëmbime. Unë t'jap një kile mjell, t'jap një kile t'jap Uh, një kile qumësht edhe jemi dakord, për shemë dhe, dhe nuk kjo në të vërtet duke cikur nuk funksionon, por do t'ju them, në qoftë se uh, do bësh në këtë mënyrë, do lindnin edhe shumë të rektar, sepse sa më shumë, sa më i mirë jeti në shqitje dhe në blerje, ashë më pasuri bën E njëta gjendodhe dhe me paranë, nuk diskutojnë, por ka një diska. Paraja është, si mund të themi, një valut e levishme, ose një valut që mund të shteroj ose mund të ta marin kur të duan. Sepse nuk është njësoj si mali. Mali, ti malin e ke aty, e ke në një garaj dhe e ke në një kapanon, e ke diku. Pra, a i shtë mali që ti ke. Shtë mal, e, si tja u themun, është me volum, volum mali. Kurse paraja, me një fjalë, që se ti do kesh pje fjala një uh, milion euro, ti një milion euro i keni një qantë. Po ti 1 euro, një milion euro, që se do kesh mal, do duhet kesh një pasurit të tërë, me një fjalë me kapanona, me shtëpije, tjere tjere, që ti të kesh uh, bugjetin uh, e vlefshëm të asaj një milion që i qikej. Dhe është shumë e vështirë që ti kush të të vi, sepse varet pastaj nga ligjet, të të vi dhe që të të marri atë atë volum që ti ke. Kurse paraja është më e thjeshtë. Tani pse po e them këtë? Sepse përveç se paraja nuk ka të njëjtën vlerë të atij malli, por është edhe më thjesht për ta marrë, për të ta marr atë para. Nuk ka të njëjtën vlerë sepse siç ju thashë, unë për të të dhënë ty para, jam ti je i detyruar që të më pagosh. Kurse kur ti ke mallin edhe ke mallin tënd, s'pagon as kënd. Ti ke aty. Është malli yt, askush nuk të prek, mund ta shesh sikur të, duash, mund t'i ngërsh vlerën sa të duash atë malli, askush nuk të thotë gjë. <clears throat> Ku drejt paras. Që ti, në qoftë se ke 1 milion, si thash, para, ajo para mund të bie në tokë pra mund t'i bje vlera, por ti nuk mundet që të lozësh me atë parasitët duashti, sepse ka ati jashtë dikush tjetër që kontrolon atë, dhe ti nuk mundesh të bëzhdot asgjë. Pra, kë është thelbi kryesor i parave në krasim me malin. Mali është teper i rëndësishëm. Që far dolloj mali të keni? Shtëpi, trualë makin, ku ta di unë, shfardolloj mali, ka rëndësi shumë herë më të madhe se sa paraja. Si është më mirë, si pas mendimi tuaj, të keni 10.000 euro makin, apo 10.000 euro në bank? Si me ndoni Në bank, ato dal nga dal ulet, me një fjal timarin, dal nga dal. Përveç asaj, në një moment mund të ndodh diçka që banka të falimentojë dhe ti s'ke më asgjë. Por ti makinën, nëse ke një makinë 10000 euro e zëm atë makinën, ti atë makinën përveç se e shfrytëzon, sepse e shfrytëzon nga ai punon. Në vite ajo ka vlerë më shumë se sa ajo para që ti ke në bank. Pra, paraja lindi, si që thash, lindi nga Uh, pikë së pari që të mbajnë në kontrol njëri unë, sepse me anë të paras e mbaj nën kontrol. Njëri u është i detyruar si shtash që a i të punoj që të mari para, sepse ti sot për shumë mund të zgjedhesh që të jetosh në malë, ose të jetosh diku, le të kesh dokumentat, të kesh doj gjithë, të bësh jetën të dhe, dhe të prodhosh ti, por ka shumë gjëra që ti nuk i bëndot pa nuk, në qofë se nuk ke para. Sepse, në qofë se do ndihesh keq, do shkosh në farmaci, je i detyruar të pagosh me para. Askush nuk të thot mjep domate që të tjapu një, një ilaqë. Do shkosh tek këtë doktori, doktori është i detyruar që të të pyrë, të thot, unë dua 10 euro, 50 euro, nuk e di. Dhe ti nuk mund t'i apësh do t'një kile presh, që <laughs> ai të të vizitoj ose të të bëj një gjilpër. Pra, jeta sot është bërë komplet e varur nga paraja. Dhe ata miqt që e themeluan paran e kontrollojnë sepse kur kontrollojnë paran kanë kontrolluar ju kanë kontrolluar çdo detaj të jetës suaj që nga mingjesi kur ngrieni deri në dark, që nga parat që keni investuar dhe sa keni, që nga shtëpit, nga truol nga çdo gjë që keni, sepse ato kanë një vlerë parash, një vlerë ekonomike. Dhe të gjitha këto ju dhe unë jemi të detyruar që të pagojmë një taksë për të gjitha. Sepse çdo gjë shkon atje. Pra në ata që e kanë prodhuar. Mirë në Pagon taksa makine, pagon taksa shtëpije, pagon taksa uj, pagon, pagon taksa dritash, pagon um, uh, taksa udhëtimi, pagon um, për dokumentat që ke, pagon për um, parat që ke, edhe në qëpë ke para pagon për qindje, pagon uh, udhëtimet kur shkon, pagon pra zdoj gjë që ti bën, ti pagon. Pagon për zdoj gjë, për mësime, në qofë do studiosh, për, uh, edhe në qofë do investosh. Pra, pagon më shumë se, se ajo që ka duhet, sepse ka disa taksa që paguen, ju e dini. Kështu që doja t'ju pjësja juve. Ju të shfarë mendimi keni për këta? A, uh, njeri ju mund t'jetoj pa, um, uh, pa para, me në fjallë të shkoj diku dhe t'jetoj pa para, pa, pa nevojnë parave, mundet. Pra, ato para u vendosën që të prodhoheshin një moment caktuar për masën, sepse në këtë mënyrë, si shtash, duhesh që të kontrollohesh masa. Dhe vetë mja mënyrë ishte që të kontrollohi në këtë forum, sepse kështu jo vetëm kontrollon, si që thash, ekonomin botërore dhe jep një uh, nivel ose diz nivel si pas dëshirave që ke, por një kosisht kontrolon edhe vet njëri unë. Shë që si një para pra fjala që ju thash që në filim, që e filuam këtë biset, nuk do të të gjithë tjetër, vesh se fitim i të ardhura financiare nga zotërin që e kanë produar. Kalof shi bukur, dhe shpresoj sa më shumë para që të pak të në edhe pak për ju. Okej, okay, ju dua shumë, komentoni që farë mendimi keni, dhe ju roj një ditë bugur, mos aroni like, të i bëni like faqës kush gjendet këtura sësisht, nuk i kushton asgjë, ditë në mirë.